Si pura, e? Bravo, re djali, bravo. Pe si rri në vend, gjumë zemra. Zogu vogël, gjumë. Gjumë zemra. S'besoj se e kapi, jo. E. Ah, iku. Iku qelbësiri. Cipur ishte dhe ajo? Qefaloplo ishte? U, e goditëm duket, e? Ja, futet që në kokë ti atit, po sa i mirë që ishte ai malaka. Qysh na iku ne? 2 kilosh ishte ai. Mos më shumë. Sa e kishte kokën ai tunçire? Qia ropt. Pu, pu, pu. Ku rri mej? Ah. Te e more, e? Qa u plagos? I njëjtë ishte? Ai u kthye të prathi. Sho se mos esh i plagosur aty. Ka raste që ngordhin këta, e? Ë. More. Ë. Është atje thua? Në kamajt është, e? A zagar. Babuc. Malak. U punë buz. Kokder. Gol. Është babuc ty kishe ca bora. Çe ishte ajo aty në te? Mos ishte kilu, ashtu çe i thon asaj? Salaqi. Salaqi vogël, e? Ato sa janë? E, çe është ky? Vogël ishte. E ka? E ka, e vogël është. Në. Der? Qena. Ai pa. Jeri gjajnë. Derri. Derri vetë. Derri vetë. Ku vedere i bërë, ku vedere zemra, ku do vesh, e ku do vesh, a rri aty, aty të rrish, aty të rrish, rrugaç, se ju rash me hut, si rrin vend rrind, e? Gjogu vagi, gjogu vagi, u pare, na lerosër ma laga, u tregua i shkath qeni. Në fill deshe kape. Cipura, e? Bravo, re djali, bravo. Pe si rri në vend. Gjumë zemra. Zogu vogël, gjumë. Gjumë zemra. E, kjo është derë malaga, e? Babuc, e zemra ti, të goditëm me qenë. Sa ma ke shapkër e zagar, e? E? Zagari vogël. Zagari vogël. Një 2 kile, ca 3 kilsh. Ça është ai? Cipur, të malaka. Sa me shpejt e gati. Kjo është e egër kjo, e? Kjo po, babuc. E qene. Kjo babuçka. Zemra. Aty rrime, zemra. Edhe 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 Babuçk. E, qetësome. E mërtheve? Bravo, hajde babuç. Kilosh, e? Zemra. Jeri që në kokë. E, zagar. A,